për diskutuar për kualifikimin e Laçit në gjysmën finale të Kupës së Shqipërisë, por edhe të Skënderbeut. Do të zhvillojmë një intervistë me përparim ndajun, ish futbollisti i Partizanit dhe ekipit kombëtar. Zotë Dejaj, ju përshëndetje. Përshëndetje. Një kualifikim nga pika e barë dhe penaltive për Kurbina, si një ndeshje luftuar ku për pjesë më të madhe të lojës, Partizani ishte superior duke kurëruar edhe volum loje edhe raste, por në fund, Kurbina si ishin më të sakt nga penaltit dhe arritën të shkojnë në gjysmën finale. Ju si e pat këtë sfidë? Ishte një kualifikim i merituar për Kurbina? Ka qenë me të vërtet një takim interesant, kam parë një Partizan, mos them më i miri deri tani, që ka zhvilluar një ndeshje mjaft dinjitoze, një ndeshje ku ka prodhuar gjithçka, një Partizan shumë të ekuilibruar në përmjet reparteve, një Partizan që për fatin e keq nuk u kualifikua, po për çkalla në fushën e lojës, do t'isha i mendimi që i kualifikuar do t'ishte Partizani, por këto janë lotarit, kjo është specifika e veçantë e kupës, por duhet të theksoj që Partizanit ju mohua një 11 metrësh 100% i pastër. E kemi edhe këtë moment, është minuta e 30 e takimit, Regjena ndimon edhe me Moviolën, një moment i diskutueshëm në fakt që të kujtë pretenduan për një penalti, ndoshta mund të kishte ndryshuar rrjedhën e ndeshjes. E ky është edhe momenti, zoti Dejaj. Për mua nuk ka moment diskutueshëm, se është mjaft i qartë. Shtyrja e mbrojtësit kroat Kashi Çinarit është 100% 11 metrash. Por nuk merrem me dy raste tjera, sepse ka tjetër këndvështrim nga ana e televizorit, por ky rast është specifik, është mjaft i pastër, vetëm meta nuk e pa. Tjetër që duhet të ritheksoj është tek gjuetet e 11 metrave. Megjithatë patë ndërprer, edhe Laçi pati një pretendim për penaltin minutën e 118 të takimit me Deliun. Ne s'po flasim për pretendime, se Partizani kishte edhe dy pretendime tjera për 11 metrash, por ne po flasim për një rast flagrant, domthonë më pasër nuk kishte domthonë një 11 metrash që t'jepej. Por unë më shumë i mshoj fatit, pa çka se është ruleta ruse në ekzekutimin e 11 metrashve, është e pafalshme që bardhi të shkoj, sepse po të rikujtojmë 82-shin e famshëm, nuk i afrohen fare Sokratesit. Ka një ndryshim përballë ke presionin, përballë ke portierin kundërshtar, kur këto lojtarë nuk kanë eksperiencën e duhur dhe nuk marrin vrullin, gjithkush kemi qenë futbollist, hum edhe forcën, hum dhe realitetin, hum dhe karshi presionit kundërshtarit. Bardhi bashkë me Carën, marsh vrull nga 2-3 metra, nën këto edhe të kishin eksperiencën 20 vjeçare, nuk do të ekzekutoni mënyrën më të keqe të mundshme. E qartë, zoti Dejaj, modest qëndroi portieri i Laçit Çerri, i cili pati një paraqitje signifikative sot. Është mjaft domethënë se për lojtarët e ri, lojtarët që kanë një talent të kenë kokën ulur, sepse duke pas kokën ulur, duke pas mendjen tek puna dhe tek paraqitjet, natyrisht që rruga e gjatë që kanë dhe është rrugë drejt suksesit. Më pëlqen, jo më kot kritikova dy lojtarët e Partizanit, sepse janë lojtarë të ri dhe duhet jenë më me kon tok, duhet jenë më serioz. Si? Për gjithë djersën, 20 minutave që ato derën fush, karshi penaltive, dhe mënë qëndrimi dhe goditja e atyre ekzekutimit ishte amatoreske. Se gjithkush mund të humbi penaltin, por mënyra se si ekzekutuan. Se s'ka problem u humba po jo, momentin që ti godet mirë apo godet fuqishëm e priti portieri me afsite veta, por defekti ishte në ekzekutimin e dy lojtarëve të Partizanit. Sidomos tek Bardhi, i cili u duk me një arrogancë, da themi tek pika e bardhë dhe penaltisë, mënyra se si mori dhe më pas, gjuetja ishte dobët. Pa tjetër, kjo macaroi më shumë, se duke qenë një ish futboliste dhe ish trener, kjo është acaruse, do në që të shkoj me atë mënyrë ekzekutimi, kur aty luhen fatet, do në kjo nuk përqenë, se jo se
kanë hum lojtarë shumë më të mëdhej se këto penaltin, por seriositeti dhe mënyrë e goditjes nuk më pëlqeu as pak. Megjithatë, gjatë ndeshjes pati edhe polemika edhe përplasje mes dy pankinave, ndihmësit e trajnerit Duro ofenduan trajnerin e Partizanit. Për ju si komentoni këto le ta themi këto përplasje që për disa minuta ndërpret loja? Nuk janë as pak të hishme profesionale, jo, kur ne themi që duhet ketë fair play ndërmjet lojtarëve që kanë ngarkesën e lojës, kanë ngarkesën fizike, trajnerët janë edukatorët e parë, trajnerët është pasqyra ekipit, të ofendosh trajnerin kundërshtar, për mua është absurde, duhet mbizotroj respekti, duhet mbizotroj fair play dhe nuk e konceptoj sepse jemi në vitin 2021, kjo skena janë të turpshme. Okej, zoti Dejiu, dhe shkurtimisht një koment, si do ndikoj kjo humbje, eliminim nga kupa tek Partizani për vazhdimin e garës? Për mua, domthonë me atë paraqitje që bëri Partizani, nuk ka për të ndikuar, sepse të eliminosh me 11 metësh është normale, por me paraqitjen që bëri Partizani, duhet ke dalë koklart për çka u paraqit. Dhe ka një ndeshje tjetër që është shumë e rëndësishme në kampionat, përsëri po në Laç. Prandaj Partizani nuk ka, domthonë, pse të kthej kokën pas. Akoma është më i motivuar për ndeshjen e kampionatit, që një rival direkt, kush do të thyhet, do të jetë më afër titullit kampion. Zoti Dejiu, jemi në fundin e intervistës. Ju falenderoj që ishit pjesë e Sport Magazin. Faleminderit juve.